Përshëndetje shikues të Klan Kosovës. Pas vitit 1999, ky është libri i parë i një shqiptari që botohet në gjuhën serbe. Hiç aty librit të përkthyer në gjuhën serbe të veton surojt nga Shkelzen Maliqi, që e botoi B92. Ky është libri i Belul Beçaj, Kada që serbi albanci da se pomire. Një liber i cili në pamjet par duket për gdheles nga gjitha ato ashpërsi që ka pas jeta shqiptaro-serbe. Dhe autori sikur kishte dasht jetë provokus, mund të thoshte që serbe dhe shqiptaret kur nuk do të pajtohen. Do të ishte një sforcimi patriotizmit ose një lokal patriotizm i panevojshëm. Ai ka zgjedhur këtë mënyrë të komunikimit me serbët në Beograd, me një grup elitar që kanë qenë në promovimin e librit të tij. Kur do të pajtohen shqiptarët dhe serbët, është titulli që e sjell Belul Beçaj në zonën B. Belul, mirë se erdhe. Mirë mbrëmë. Atëherë, Belul, si dukej të kthesh në Beograd në një promovim libri, mas pari, pasaj të flasim për libri. Po, ky është një takim i cili paraprakisht është pregatitur për faktin se idenë për shkrimin e librit paka shumë e bëna të pranishme në të gjitha institucionet të rëndësishme dhe interesant. Të gjitha ishin dakord që ta botojnë, por vetëm ata të cilët thanë që s'kanë nevojë që ta shohë përmbajtjen dhe me njëherë jemi të interesuar që ta botojmë, jenë do miqtë të mi të cilët kanë punuar kohë më parë në Kosovë dhe botuan në Bosnë. Pse dhe botova në gjuhën serbe e jo në shqip s'pari? Shumë bukur. U mendoj se këtu është esenca dhe mesazhi kryesor. Mund me gjuhën e serbe në territorin e Serbisë para audiencës serbe, do shta kam bërë një veprim i cili është i jashtëzakonshëm. Disa foles thanë se do shta është edhe shumë i guximshëm, por e ndjeva një obligim njerëzor që ta përqoj një mesazh që ndëlidhet me faktin se ne duhet ta dimë se çfarë ka ndodhur në të kaluarën, por më rëndësishme për serbët dhe shqiptarët është se si do të jetojnë në të ardhmen. Dhe ky mesazh mendoj se është kuptuar drejt dhe ju pa arsye thatë që në takim të audiencës elitare me të vërtetë ka qenë një, ta them, kënaqësi dhe pas një kohë shumë të gjatë unë ndjeja vetën se me të vërtetë ndoshta në Beograd ka shtresa të cilat e kanë kuptuar tërë problemin dhe kanë mirë kuptim kërshi kërkesave dhe arsyetimeve që i gjenë jo vetëm shqiptarët, për të gjithë të cilët kanë qenë viktima në një politikë e cila është krijuar vite të tëra kryesisht në dëm të atyre. Mirë, atëherë, Belul, desha të ju pyes konkretisht. Jeni përcaktuar Kaq që serbi albanci da se pomire, me një titull i cili është mund tjetë të azëm i kanëshëm për elite në Beogradit, mund tjetë, po themi kështu, i pa rëndësishëm për nacionalistët, për asyse mund flasim, po e përdorëm në një variant tjetër, nuk je përcaktuar që tjesh patriot edhe të shkosh në Beogradit dhe të thuash që kur nuk do të pajtohemi me serbet, dhe je përcaktuar me këtë titull. Pse nuk provokove, si zakonisht bojmë, të tjeret, pse vendonë se si zakonisht ti të shtrosh problemet në një mënyrë tjetër?
Realisht, të them të drejten, nismja ka qenë e mrapsht. Titulli fillestar ka qenë pse sërbët dhe shqiptarët nuk do të pajtohen. Por duke biseduar edhe në familje për këte, se është një qështje që ka të bëjë edhe me një konsenzus edhe familjar. Mm, se kjo është unë, e ceshje ndishme. Faktikisht... Adeja kishte qenë kundrështare e këti... Jo, nuk mendoj se ka qenë kundrështare, ka qenë ma vigilente. Adeja, veç që të rëgojmë shiku se është vajza e juve që ka studiuar shkencat politike. Po, po. Edhe ideja ka qenë që ajo më tha, babi, kjo nuk e reflekton as karakterin, as mentalitetin tënë, nuk e përkon edhe orientimin që ke gjatë jetës dhe fundja tha, ku ke drejti të flasësht në mënë generatave të reja se qëfar do të ndodhë me raportin sërbërshqiptarë dhe ta themi të drejten, unë paku mendova dhe edhe në konkluzion se me të vërtet kanë të drejtë. Dhe pikrisht, një nga mesajët është që nuk kemi ne drejt tash të mbydhim dyert për generatat të arshme të cilat ndoshta do t'jenë ma të zgjuara se ne, ndoshta do t'jenë ma të urta se ne, ndoshta do t'jenë ma vizionare se ne, dhe ndoshta ato do t'i eliminojnë gradualisht edhe pengesat të cilat i kanë kaluar ato generatat të cilat kanë shkaktuar konflikte, kanë shkaktuar hezitim, kanë shkaktuar mosdurim dhe kundërshtim mes veti. Mirë, atëherë, kur i përgjigjesh Adeas ose familjes tuaj, dhe si e reflektove këtë në Beograd, në pyetjen të se pse arsyet e mos po themi arsyet e jo paqes ose jo pajtimit prevalojnë ose sundojnë mbi arsyet e pajtimit. Shqeqo, përgjigja ishte shumë e thjeshtë. Une ju drejtova audiencës edhe forcët ishin, ta them, paka shumë në të njëtin orientim. Unë thash, besoj që gjithinit vedishëm se ne nuk mund të zgjidhim të kaluarën. Por, besoj se gjithë ju jeni të vedishëm se ne mund të ndikojmë në të ardhmen. Atëherë, është më rëndësi të dim se si ka qenë raporti mes nesh. Por besoj se gjithinit akord se është më rëndësishme se kjo si do të orientojmë të ardhmen. Dhe besoj që qëllimi se cilit për nesh është që ardhmja tjetë ma e mirë se të kaluare. Dhe besoj që kjo ka qenë gjuha e cila ka qenë e qartë, e kafshme dhe ka treguar ka duhet të shkojmë. Po, me gjithatë në liber keqe i përmend disa arsye që du të balavaqojmë me to për të kaluar të ardhme. Absolutisht. Unë për shembull nisim nga fakti, ndërse nuk jem rob i të kaluarës, por gjithsesi nuk bën të harojmë ato që kanë ndodhë dhe kemi obligim që deri diku ta gjejmë të vërtetën, me që për disa raste vërteta ndoshta nuk do të dihet kur, por fakti se do të hulumtojmë të kaluarën nuk do të thotë se duhet të jemi rob të saj. Dhe unë mendoj që ideja e politikës sërbe e kahmoçme që të krijohet një mit për Kosovën, i cili është ndërtuar në bazat të ndryshme ideologjike, si pas mendimit tim, ka qenë piknisja të cilin është dash unë të demitizoj. Dhe rruga për të demitizuar mitin për Kosovën, si pas mendimit tim, ka qenë qartë dhe ne, shqiptarët pra, kur jam drejtuar kashisërve, kam menduar se nuk mund të heqim mitin për Kosovën nëse ne, shqiptarët, kryejmë mit për sërbet se ata nuk mund të ndryshojnë. Po, dhe... kjo ishte mranda një sharimi, po themi ishtu. Po. Pyetja e bime konkrete, nëse është kryu miti që sërbet janë këshi, janë vrasës, që nuk mund të ndryshojnë, se për këthemi tezës tuaj të vjetër, se pika e referencës se kësaj përplase vjen kur serbet kanë filluar të mendojnë se janë një racë më e vlefshme se ne. Kjo është një tezë e vjetër, 20 vjeçare, gati që është vendosur në shkrimet e tua. Realisht, çfarë besimi ke me këtë? Baton, unë kam shku si njeri me qëllime të mira, besoj që është kuptuar mesazhi im pikrisht. Unë nuk e kam shefur faktin se në momentet e caktuara kam menduar se mund të jem një garancion i jugoslavizmit të atërshëm,
siç kanë qenë sërbët, kroatë, slovenët, maqedonët, edhe të tjerët. Dhe në momentin kur pikrisht politika problematike e Serbisë, përkasisht e Jugoslavisë, nuk e shpalli Kosovën dhe shqiptarët problemin e tyre më të madhin. Dhe nga momentin kur Kosova dhe shqiptarët u shpallën problemi më i madh i ish Jugoslavisë, atëherë filloi një proces i rishikimit radikal të qëndrimeve, mendimeve, opsioneve të mia që kishin të bëjnë me ish bashkinë Jugoslave. Dhe unë mendoja shumë mënyrë natyrshme pse unë do të jem garancion i një projekti të cilin po rënojnë serbët kroatët. Dhe në këtë kuptim mendoj që ashtas argumentimi im shumë mënyrë logjike dhe ata të cilat e din se kush në fakt e ka rënuar atë projekt kanë mirë kuptim për arsyetimin i cili është njerëzor i arsyeshëm. Dhe shiqoni, tash unë përmes kësaj jam munduar që atë tezën e cila për ta është shumë me rëndësi, e cila ka marrë një atribut të mitit, në fakt është e natyrës materiale. Pra, çështja e Kosovës, ndonëse është idealizuar në historiografinë serbe, ajo në esencë është çështje materiale. Dhe më starem, për shumë, edhe Grashanini, po edhe gjeopolitike, natyrisht, më starem se Grashanini, andrën e ty në qëtani e ka që ta ke dalin e Durrës, pra, Durrës i tjetë porta e Serbisë. Dhe këto veprimet që kanë qenë natyres shpirtrore për të mobilizuar kombin sërb në drejtim të kundërshtimit të shqiptarve, në fakt shihen edhe të një thani shumë interesante e nobilistit sërb që është me preardhje dhe boshnjake, disa thojnë, ndërka disa thojnë se është nobiliste boshnjak me preardhje dhe sërbe, Ivo Andrić, kur përmend në disa vende se si në Trevën e urrejtjes, si që është Balkani, masë shumë të urrejhen ata që në din të urrejnë. Unë mendoj se kam bërë veprimin e kundërt. Atër, nëse ne kultivojmë urrejtjen, mendoj se fundi urrejtjes është vetëm katandisja e gjithë atyre që e tërën e këtë trevë. Po mos ishte adeja, ti e keni kontradikt më nda kësaj. Pra asy se në bindjen e parë e ke pas një titull provokativ. Shqo, unë kam përfundu në shtabin e UÇK-s të jedin. Edhe unë kam pa lindje, vdekje dhe natyrisht njëri ka dhe emocione. Por ne edhe po krijem do vite dhe një përvoj dhe ne kemi një detyrë që përvojen të racionalizojmë dhe atë paknasin emocionale në një mënyrë të kontrollojmë. Dhe unë mendoj që është faza ku ne duhet të mënyrë racionale të shikojmë veprimet të cilat në momente kanë pas eksplodime irracionale. Atëherë, për pyes Belul Beqen, si kur ta kështë vendos titullin e librit Pse Shqiptarët dhe Serbet nuk do të pajtoheshin, realisht si do të dukej diskursi i librit tuaj? Po, unë thashë që në libër e kam atë, edhe evoluimi i titullit ka qenë interesant. Ja nisa ashtu, por nuk e gjeta vetën, të them drejtën. Atërë thashë, a do të pajtohen serbët dhe shqiptarët, ishte një kompromis, se alternative titullit parë ka qenë a do të pajtohen, duke gërmuar të kaluarën, pash me të vëtet shumë, ne kemi ditë paka shumë, po desha ta verifikoj edhe njëherë tërë atë vorbëll të konflikteve gjatë shekujt 19, nga se shekujt 19 është fokusi kontradikteve, konflikteve, shtumëra, dhe përfundoj me Miloševićin. Dhe të them drejten, edhe pytja a do të pajtohen apo jo më duk se nuk është humane, nga se obligim, përgjithsi dhe detyrë intelektualit është me gjithate një stance në fundit të ketë një logik të humanitetit. Dhe pikrisht kjo arsye e humanitetit më bëri që vinë në një titull të tirë se kur do të ndodhë kjo. Dhe kur do të ndodhë kjo, unë kom hasë dhe i tash në bisedat të shumë të njës të cijat pysin mirë, a ke ndo një datë? Nuk është data, është punë e procesit. Ju e keni pa aty se i kam 4 shtyllat të cijat janë shumë të rasishme. E mirë, të nalim të shtyllat dytë, e cila, në realisht, kur e lezova titullin e shtyllës dhe shtyllën e dytë, kur fletë për kontekstin geopolitik dhe historik, fletë edhe për mitin për Kosovës, realisht, kur e shtron këtë problem, edhe kur miti bëtë si pjesë e diskursit, atëherë kjo titull jëtë është pak problematik. Se e largon atë pacjen që ti e kërkon. Jo, u mendoj se me mitin faktikisht
audienca lexuesit e kryen një pengesë objektive për të shikuar gjërat në mënyrë reale. Dhe miti nuk është, ta them, motiv dobiprues as për serbët, por as për shqiptarët. Po ti flet për paragjykimin e libër. E shiqo, tër filozofia e serbëve. Nëse ty ndërtohet një paragjykim për një ambient, për një popull, atëherë problemi është se ky titull vjen nëse shumëzohen belulbeçat, librat, pastaj diskursi na për gazeta, takimet, etjera, etjera. Një popullit tonë në ke paragjykon realisht një histori, një popull tjetër, etjera. Shqo, esenca e kësaj është në fazën e parë të bënë përpjeket fillestare për demitizimin e Kosovës. Paragjykimet, sindromi i paragjykimeve pak a shumë ekziston tek gjithë ata. Edhe tek ne dhe tek e vërtet është. Por problemi është tek momenti kur paragjykimet ngriten eventualisht në nivelin e gjykimeve. Dhe këtu është thelbi i problemit. Unë nuk kam dash që diçka e tillë të ndodhë pikrisht për faktin se nëse vazhdon ky trend i sindromit të mitjet për Kosovën, ne, do më thënë, mund të mbesim në raportet ndoshta më të këqija se që kanë qenë deri më tash. Po. Dhe ideja është që së paku të eliminohen disa nga ato shkaqe të cilat kanë krijuar mitin për Kosovën. Dhe jo rastisht unë thash se ajo që ka qenë mit dhe është idealizuar me idenë që të sakrifikojnë serbët vetëm e vetëm se është Kosova e tillë, çfarë ata kanë paramenduar në mitin e tyre, është hap i parë për asa është e mundur që ta shohin në mënyrë reale se Kosova është një realitet i cili po vjen mirë që po dëgjoj kohët e fundit, ka filluar të trajtohet në mënyrë reale, madje edhe nga kryetari i Akademisë së Shkencave Serbe. Kostiçi, i cili tha që më në fund duhet dikush në Serbi, ti thot qytetarëve se Kosova nuk është më në Serbi. Po, ka pas një polemik në gazetën politike. Njëtën gjë bën edhe Simonovic, akademik i cili mbështeti Kostiçin. Nuk po them këtë rastisht, po them me qëllim për faktin se ju e keni parë në libër. Një nga motorët gjenerusit e ndërtimit të mitit për Kosovën është pikërisht edhe Akademia e Shkencës dhe Arteve të Serbisë. Megjithatë, edhe pse e ka pas një çasje shumë të hapur, në një reagim që i ka bë Recep Hoti në gazetën Politika, nuk ka qenë shumë i këndshëm. Shiqo, nuk besoj që ky raport edhe ky dialog mundet me qenë barometër për një nivel të gjykimit adekuat. Ta them drejtën, unë nuk e barazoj argumentimin e këti kombinimi të korespondences me një korespondenci cila ka të bëjë me Nikoliqin dhe me Kostiqin. Po, si qëni, nëse Kostiqin, nëse Nikoliqin, do më thënë, dëshroj që ta shqytoj qështin, a mundet taj me qenë kryetari akademisë, apo jo, për mua është ky sinjal i cili flet për kundërshtit që ka të bëjë me inteligjencën në Serbi, dhe qasje zyrtare që ka pushtetit. Edhe shikimin real të saj, të asaj që është. Mirë, desha të një gjë që la është interesante, kur flet ti për arsyen e konfliktit, separatizmin dhe nacionalizmin, dhe vend një vijet kuqe të dalushme, nëse kjo e ka, i ka fut dy kombet luft, pse nuk i fut në pache, integrimi evropian që përcakton edhe atë që quhet paqësimin apo paqen me serbët dhe shqiptarët. Po, atë prap nga kondi racionalitetit që kam dashur ta nxjerr një, ta them, përvojë pozitive, ndëlidhet me faktin se nëse me të vërtet paska qenë unitarizmi shkak i rënimit të një bashkie, apo ka qenë separatizmi shkak i rënimit të një bashkie, nëse ne me të vërtet kemi dallime esenciale në këtë hapësirë gjeografike të vogël, kemi shumë dallime të mëdha, por realisht kohët e fundit për kundër dallimeve po shihet që kemi një orientim. Do të thonë, ne kemi orientimin, njerëzit nuk donë luftë, kaq është. Jo vetëm luftë, por dhe Kosova dhe Serbia kanë orientimin drejt Bashkimit Evropian. Dhe atëherë, nëse ne kemi përkundër dallimeve të mëdha këtë trashëgimi, por edhe një orientim drejt të ardhmes Bashkimit Evropian, a mundemi ne së paku të bëjmë veprime të cilat gjen një harmoni mes interesave që i ka Kosova, përkasi shqiptarët, dhe interesat që i kanë serbët? Më sa rë, për shembull,
Jo në takimin e fundit, pse kom përfshi aty që pat kryeministri Vučić, pat i thënë në deklaratën që e dhanë Tiranë se strumbullar janë dy kombet i Ballkanit, janë domethënë rregullimi i raporteve mes dy kombeve. Pra, shiqoni, dy kombe më të mëdha në Ballkan. Tashti, fakti që e ka pranuar domethënë edhe ta them establishmenti serb tregon që ne me të vërtet po faktorizohemi dhe më starojmë një çështje që shikuesit besoj se e din, por është mirë t'ja përkujtojmë. Ne jemi në një raport interesant me serbët. Serbët për çdo vit janë për gat 30.000 njerëz më pak, ndërka shqiptarët janë për çdo vit për gat 30.000 njerëz më tepër. Dhe kjo çështje jam i sigurt. Nëse ka rrap pak natalitetin, por orientimisht ashtu është një disproporcion. Dhe nëse ne i vështrojmë çështjet nga karakteri i vizionit dhe strategjisë së zhvillimit, jo vetëm biologjisë, por ndërtimit të raporteve, u mendoj se faktorizimi shqiptar në perspektivë, nëse kemi një normalitet të zhvillimit e jo konflikte, mendoj se do të jetë gjithnjë më i madh dhe gjithnjë më i rëndësishëm. Dhe pikërisht kjo është arsyeja që flas se përkundër dallimeve ne të fokusohemi pra në një qëllim të përbashkët, nga se në Evropën e Bashkuar nuk do të jenë as shqiptarët të ndarë, natyrisht nuk do të jenë as serbët të ndarë, por vlerat do të jenë pak a shumë univerzale dhe në këtë kuptim edhe identiteti se cili duhet të respektohet dhe strumbullar i kësaj duhet të jetë thjesht një raport i mirë fillë demokratik. Derisa në kopërtinë e librit e përcakton një paqe gati të përfunduar, vetëm koha e përcakton se kur, e ki një problem tjetër që e shtron, e ki përmes pyetjes. Dalli kulturën e razdi ke izmeju sërba e albanca, mogu do prit në t'ju pomireni. Dhe me thënë, dalimet kulturore mes shqiptarve dhe serve, a mund të sjelin ose të afrojnë mitësin, paqen, si doni të quim, ose pacimin, ose... Dhe, pse mendoni që dalimet kulturore i bëjnë më të mundshme, ose e bëjnë më të afërt, ose më të mundshme paqen, ose pacimin, ose afrin, si doni quim. Dalimet nuk krijojnë në afërsi, por dalimet nëse respektohen kuptimin e vlerave të identitetit... Këtu je dyshues, këtu je i sakt. Po, shiqo, tash realisht, ne nga këndej i të kaluarës, dalimet kanë qenë një nga shkaqet e konflikteve. Pra, duke nisën nga gjuha, tradita, doket e shtumëral, vlerat etike, morale e shtumëral. Dhe, ideja ime ka qenë që ne duhet të respektojmë diversitetin kulturor, por duke bërë veprimin e inkluzivitetit në një tërsi të vlerave të përbashkëta. Inkluziviteti përfshihet në orientimin e përbashkët që kemi drejt Bashkimit Evropian. Dhe nëse vlerë është liria, nëse është vlerë barazia, nëse është vlerë respekti, atëherë pse mos ta kultivojmë? Dhe nga këto vlera nuk dëmtohet as serbi, nuk dëmtohet as shqiptari. Po, kjo është idealiste, megjithatë. Unë mendoj se, shiqoni, nëse nuk kemi edhe ideale në kuptimin e tejkalimit të shkaqeve të cilat kanë ardhur deri në këtë gjendje, atë nuk mund të bëjmë asnjë përpjekje, ne kemi obligim. Ajo që është e mirë në këtë periudhë se elitat realisht po përcaktojnë një rrugë të paqes, që dikur kanë qenë ato që kanë përcaktuar rrugën e luftës. Lutem, bëmi real, situata e raportit veçmas diversiteti kulturor është i keq për shkak se edhe shumë njerëz të mirë nuk kanë bërë veprimet që mund t'i bëjnë. Edhe unë mendoj se ne kemi një detyrë që aq sa është e mundur të ndikojmë në ndërtimin e vlerave të cilat nuk e dëmtojnë palën tjetër dhe nëse ne urrejmë palën tjetër, nuk flitet vetëm për urrejtjen kashitjerit, por kuptohet që në një mirë respekton edhe reflekton faktikisht edhe personalitetin tonë. Nëse të urrejë unë e ty, unë nuk flasë vetëm për ty, flasë e për vetën. Prandaj, në këtë raport, mendoj që kashi shumë të këqijave që kanë ndodhë, mendoj se një nga arsyet që ndërë në faktin se shumë njerëz të mirë të cilët ka mund për të dhënë një kontribut drejt afrimit të njerëzve, pavarësisht përkasis, dhe në këtë kuptim diversiteti kulturor mendoj se ka luajtur një rol të jashtëzakonshëm dhe pikërisht për këtë arsye unë kam bërë veprimin i cili nga këndi i diversitetit kulturor besoj se është vlerësuar ashtu si duhet. Pse? Kam shkuar në terrenin e Serbisë, në gjuhën e tyre, në shtëpinë e tyre, para audiencës e tyre kam dhënë mendimin i cili ka të bëjë me faktin se urdhoni, ju mund të jeni rob të kaluarës, por unë mendoj se duhet realisht të shkojmë drejt të ardhmes e cila është interes
dhe perspektiv e vetme që shpije drejt zhvillimit të përbashkët. Mirë, me gjitha të në fond e gjelan qëllimshëm, atë pikën e pest, e cila është, këtë të që a i the, nuk bëhet pa një leadership politik. Absolutisht. Dhe çfarë leadershipi politik duam, ose kakav politiçki leadership je po treban, ose na duhet, si doni, për të arritur këtë qëllim. Se me gjitha të, pa ta, është e pa mundur. Ata e qojnë vendin në përplasje, ata e qojnë vendin e pace, ata ja japin kuptimin rrugës evropiane, ata ja japin kuptimin ndarjes. Gjitha lindin aty. Lokomotive, ndryshimeve, gjithsesi, duhet tjetë leadershipi politik. Dhe mirërisht u nisëm nga fakti se leadershipi politik dheri tash ka qenë faktikisht kasus belli, shkas për konfliktet që janë kriju dheri më tash, dhe alternativa e leadershipit duhet jetë pikis një, të them, shtek për të karimin e situatës. Ne aktualisht në këto relacione nuk mendoj se kemi lider të tipit De Gaulle-it, Adenauerit, Willy Brandt-it, por besoj që nuk kemi drejt të paragjykojmë se lider të ti nuk do të kryohen në këto hapsira. Dhe nëse diçka duhet të kryohet, atë duhet të kryohet një tip i liderit i cili ka munguar në këto treva. Dhe ai tip i liderit do të thotë që është lider që ka vizion, është lider që ka një strategji zhvillimore, është lider i cili ka integritet të përgjithshëm edhe etik, edhe moral, edhe politik, edhe profesional, dhe ka aftësinë e komunikimit me tjerët, të cilët gjëra kanë munguar deri më tash. Pra, leadershipi i së ardhmes faktikisht duhet me qenë alternativ e cila hap shtigjet për eliminimin e shkaqeve të cilat kanë qenë arsye e mos pajtimeve, konflikteve dhe luftave, dhe në anën tjetër hap shtegun për krimin e vlerave të cilat ndërtojnë një shoqëri të barabartë, ku të gjithë jenë të... A beson di se ka leadership të tillë? Unë mendoj se aktualisht nuk ka, thash, por nuk mendoj që nuk do të krijohet. Ta themi të drejtën. Atëherë, çfarë të bësh me kohën? Lutem, titulli e ke? Titulli po. Kur? Unë mendoj se momenti i konsolidimit të raporteve ka filluar pak a shumë për faktin se unë e dhash një indikator i cili është interesant. Deri tash, akademia ka qenë, do më thënë, gjeneruse e konfliktit. Nga akademia përdalin zërat të cilat nuk janë karakteristik historike për Akademinë e Shkencave në Serbi. Unë kam pas, të thëmë drejtën, nuk hyna në çështjen e botimit, kam pas disa mos marveshje rreth qasjes që kam pas për Kishën Ortodokse Serbe. Por, mendoj që disa elemente po rishikohen, po rivlerësohen. Realisht, dhe, në këtë pikë supernacionaliste ka met, ose til, çfarë ka qenë, ka met Kishën Ortodokse Serbe. Pa, dhe me thënë, nuk ka këndru diskursin, gjuhën, në është e njëjtë. Po, dhe me thënë, esenca e kësaj që ndërë në faktin se kanë filluar disa rishikime. Ato nuk jenë të mdha, por nuk mund të injorojmë edhe ato të vogla për faktin se ne duhet me gjithatë të shikojmë drejt ndryshimeve të cilat jenë të domosdoshme dhe të cilat me këto veprimet e fundit që po ndodhin në relacionin mes shqiptarëve në Shqipëri, në Kosovë dhe në Serbi, veçmas me orientimin që ka BE-ja, mendoj se mund të ndodhë që të paraqitet ndonjë leadership i cili e ka një orientim dhe vizion për të kalimin e shkaqeve të cilat u paraqiten si arsye për konflikte dhe luftën të cilën e kemi pas gjatë këtyre shekujve. Për fund, Lul, desha të bëjnë një gjë interesante, që pikë kapitulli 3, ose ta quim pika 3 ku ti vendosë, është shumë e lidhur me këtë fotografin të cilën e ke në ballinin e librit. Do më thanë, pikrisht ai, po themi, një bashkim i kombeve në Evropë, në një konfederatë evropiane, është një farë simbolike e këtyn e fotografive ku serbët dhe shqiptarët luajnë në Lazio, dhe atje mund t'jenë bashkë, mund t'i bëjnë duart kështu, shihet, mund të fitojnë dhe kënë sukses, po. Dhe të korin sukses, po. Që është, po më duket, një ekip, ekipi është i Lazios. Ekipi është i Lazios, lojtarët janë Strakosha, është Berisha, është Cana, është Basta dhe Gjurgjevici. Pra, shiqoni, tër një ekip dhe nga Balkani, është, por në Lazio... Kjo po më duket, është e lidhë me, paka shumë me kapitullin 3.
Po, është edhe lidhë me kapitullin 3, po është edhe lidhë me faktin se me gjatë e Srbët dhe Shqiptarët po gjenë gjithë përbashkët, ndoshta në një vend tjetër, ndoshta edhe çështja traditës e kulturës, ndoshta çështja e një kultivimi të raporteve që ka qenë e natyres historike është pengesë e madhe. Dhe momenti kur do të ndodhë pajtimi, ndëlidhët me faktin e eliminimit të shkaqeve të cilat kanë paraqit këtë situatë. E shkaqet, tham, jenë geostrategike, shkaqet jenë të diversitetit kulturor, shkaqet jenë të, do më thamë, leadershipit i cili pëmungon, dhe nëse kryon këto ndryshime, mendoj se kemi arsye të besojmë që do t'jenë koha për pajtimin e sërbëve dhe shqiptarëve. Mirë, këtë në fund, unë e pashë që këtu është recenzent Dr. Hajreddin Kuqi, ne lexova recenzionin e tij, por e ke obligim që lexuesve në Kosovë t'ja përkthesh librin në shqip për arsye se një gjeneratë e cila është dikun për fundi meje, ose sa unë më nuk din me folë sërbisht, ose nuk lexon sërbisht. Unë kur u paraqita në Beograd, thash, po i tregoj që jem me siguri mesin e gjeneratës fundit që ma shumë ka lexu ndoshta sërbisht si sa shqip, thash, kum lexu Rakiqin, Pandorovicin, Laza Kostiqin, Tinovicin, e kështu me radhë. Dhe ju do të kuptoni se një nga humbjet që ka ndodhur është dhe fakti se ndoshta çika ime që ishte aty e pranishme atje, nuk din më sërbisht. Din anglisht. Din anglisht, po thash, është në një mënyrë është edhe humbje. Por ju do ta kuptoni. Ndoshta kur flasin vetëm anglisht, brenda një koncepti evropian. Është më gjan, e vërtetë ajo. Po domethënë, po megjithatë, po i referohen pyetjes tande. Gjithsesi se duhet ta përkthej edhe shqip, por mesazhin kryesor kam pas që ta them me zhargonin futbollistik ta përqej tek tereni kundërshtar, tek tereni kundërshtar dhe besoj se unë nuk kam shkuar atje që ta ndezi, ta bëj një flak, ta tregoj arsyen, kam shkuar aty që ta hedhi vetëm një shkëndi e cila besoj se shumë shpejt do të përfshihet në disa struktura dhe shtresa dhe të hapet një debat njërzor, nga se nuk kam shku në me protokolle, nuk kam shku as me truproje, kam shku me një ambient familjar, dhe qëllimi ka qenë absolutisht human dhe njërzor, dhe është kuptuar si i tillë, dhe pikërisht për këtë arsye, mendoj që kemi shpresë se në anën tjetër do të ketë njerëz të tillë, të cilët do ta kuptojnë se ku janë shkaqet, do të bëjnë përpjekje për të eliminuar se paku ato ku kanë ndikim, dhe besoj se kanë ndikim në disa fusha të eliminimit të shkaqeve, dhe nëse se cili prej nesh pra bën atë që është e mundur për të bërë, mendoj se çështja e pajtimit nuk është kategori e cila nuk mund të realizohet, ajo mund të dinamizohet në basis për shpejtësisë të kontakteve dhe mënyrës se si dëshirohet të arrijet një respekt i ndërsjellë dhe interesi i ndërsjellë. U mendoj që këtu është krijuar një hapësinë e kontaminimit disa shekullor dhe nuk mund të presim që brenda natës kjo të ndryshoj, por është edhe shumë gabim i madh nëse ne vazhdimisht vetëm presim dhe nuk ndërmarrim asgjë, dhe nëse nuk ndërmarrim asgjë, duhet të japim një lloj përgjegjësie dhe paraqitje të tjera. Dhe u mendoj se pikërisht për këtë arsye, unë se paku personalisht e kam përmbush një obligim kashi gjinata treja dhe askush njëse nuk mund të thotë se nuk kam bërë diçka për hir të ardhmes që të eliminohet se paku një mundësi për të kalimin e shkaqeve të cilat në kanë sjellë në këtë gjendje. Mirë, faleminderit Belul, kjo ishte intervista, besoj që grupi i Super Patriotëve nuk ta shohin për të madhe dhe nuk të qesin në tavolin tjetër. Kam qenë i vetëdijshëm se do të ketë atill që do të përkrahen shumë dhe të tjerë të cilët do të kenë rezerva, por ti e din që unë si mërzit shumë për ata të cilët nuk pajtohen me mua. Është më rëndësi që motivi im ka qenë metodë njerëzor dhe gjithë që kanë motive njerëzore kuptojnë drejt dhe ata që nuk kanë motive të tjera nuk më interesojnë çfarë mendoj. Po ta përkujtoj Luli se një debat përmes internetit pat lindur në vitin 97-98 ku ke qenë pjesëmarrës, po ka qenë i pasuksesshëm atëherë. Në debati serbo-shqiptar, ku kanë qenë pjesëmarrës një intelektual për shumë çështje. Dhe përfundoi në luftë gjitha jo situatë, po shpresoj që ky model do të na çojë në paqe. Faleminderit që ishte. Ndoshta kemi nxjerrë ndonjë këshill nga këtë kjo që kemi kaluar. Mendoj se ai debat ka qenë interesant, ka qenë most Omer Karabekut, të cilin e kam kontaktuar edhe për këtë. Por ndoshta nga gjitha këto
pasime, besoj që gjithë ne kemi nxjerrë një mësim, besoj se njerëzit duhet mësojnë nga gabimet e veta. Bëllim Beqe, falemderit. Ky emision mundsohet nga Vala.